Dhe fituese? Fituese Burbuqe? Burbuqe Berisha. Një duartrokitje të madhe për Burbuqen. Mirëmbrëma. Ju përshëndes të gjithëve, me qenë se videoklipin tim, Grafite Dashurie, një videoklip ku është pretenduar të punohet më tepër si film. Po ku është regjisorja? Si fotografi. Regjisorja është në Tiranë dhe unë shfrytëzoj rastin, do me thënë, ta përshëndes, ta falenderoj shumë për një punë të palodhshëm, palodhshme po ashtu produksionin Këni dhe mjeshtrin e ndriçimit, Ymer Sadikun, i cili diku sonte është këtu. Faleminderit shumë dhe dua të bëj një mesazh, do me thënë, që videoklipet e ardhshme të këngëtarëve të pretendojnë t'i punojmë në formë më artistike, jo shumë fotografi e këngëtarit, por videoklipi është film dhe duhet të përcjell një mesazh ashtu siç duhet të përcjell mesazh edhe kënga. Besiana Mehmeti. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe na premton se do t'ja japësh këto Burbuqes. Apo jo? Pa tjetër, sepse ti ke identitet gjithmonë.